Me ndryshimin e ligjit për pronësinë e pronave është në rritje numri i burrave që pasurinë po e mbrojnë në pronësi edhe të gruas. Kështu në Ferizaj, aktualisht janë 1373 gra pronare, ndryshe ku Meshku janë 1955, ndërsa gra si vetë pronare janë regjistruar 26. Në rastin e hyjes fuqi të udhëzimit administrativ, i cili parashet regjistrimin e pronës në emër të dy bashkëshorteve, Komuna Ferizaj ka qenë një ndër komunat me numrin më të lartë të regjistrimit të pronës në emër të përbashkët. Këtë vit ka vazhduar trendi i njëjtë, thjesht për regjistrimin e pronës përbashkët në emër të dy bashkëshorteve. Në këtë vit kemi rreth 3328 pronarë të rinj të pronave. Kodrët kësaj janë rreth 1373 pronare femra, po thuaj se goti 50% e pronave janë pronare femra, cilat janë regjistruar si pronarë të përbashkët apo pronarë të veçantë të pronës në komunën e Ferizajt. Si pas drejtorit, ka ndryshuar vedesimi i qytetarve, por ka ndikuar edhe ligjit që të ketë kaq interesim nga pronarët. Pa dyshim, është edhe vedesimi i qytetarëve tanë, është vedisimi edhe i familjarëve tanë, sepse drejtat e femra në drejtat dhe garantune me kushtetut dhe me lezë, dhe në kodë të kësoj të drejte, ato përshqyzojnë të drejtën e ty e përgjithsimin edhe prunës në mërë të dy për bashkërde. Është edhe letësirat që i kryon digja po uzimat administrativ që lirën nga taksat, po edhe puna e mire në terët të cilë të informojnë gjithë dëherë, kur çdo lehtësi që mund ta shfrytëzojë në sipron të përbashkët. Për më tepër, kjo formë e regjistrimit të pronës ofron një garanci për bashkëshortë, sepse së bashku e shfrytëzojnë dhe menaxhojnë pronën të cilën e posedojnë dhe asnjëri pa pëlqimin e tjetër nuk mund të bëjë asnjë veprim lidhur me atë pronë. Po kryesisht ka të bëjë me patundshmëri, banesa apo toka, që janë regjistruar pronë të përbashkët, e trend është çështjet e banesave. Mirë, po nuk janë të pak të rastet që ka edhe në përtoga apo paluqëmëri që rrisës pronarë të përbashkët. Gjithse gjatë vitit 2023 u regjistruan 3328 pronarë.